Presidenti Bujanishani u është drejtuar me një letër deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë ku shpreh rezerva dhe kritik në lidhje me buxhetin e vitit 2017 për forcat armatosura. Nishani thotë se Ministria e Mbrojtjes nuk është konsultuar me institucionin e presidentit, ndërsa nënvizon se buxheti është në shkelje të ligjeve mbi planin afatgjatë të zhvillimit 2016-2025. Si vërehet nga informacioni që gjendet në faqet e internetit të Ministrisë së Financave dhe Kuvendit të Shqipërisë, në këtë draft buxhet janë alokuar 25% më pak se detyrimi përcaktuar 1% dhe rrjedhimisht buxheti i planifikuar për 2017-ën do të zbresë në 0.75% të prodhimit të brendshëm bruto. Gjithashtu presidenti nënvizon se draft buxheti i mbrojtjes për vitin 2017 është shumë i ulës se niveli 2% i prodhimit të brendshëm bruto. Synimi i kombëtar i konfirmuar në NATO dhe angazhimi i nënshkruar nga 28 kryetarët e shteteve të NATO-s në samitin e Varshavës në Poloni. Vlerësoj se edhe këtë vit buxheti i planifikuar nuk reflekton shqetësimet serioze të ngritura në mënyrë konstante nga aleatët tan strategjik dhe vendet partnere të aleancës më të fuqishme politiko-ushtarake ku kemi nderin të bëjmë pjesë. Presidenti në letër shpreson që rezervat e shprehura të reflektohen, duke rritur jo më pak se 1% prodhimit të brendshëm bruto buxhetin e mbrojtjes për vitin 2017. Për të përmbushur, si thot ai, objektiva madhore e për të vijuar marrëdhënie serioze me NATO-n.